Jemi sërish bashkë, gati tani për cilë të kjo edhe bisedën tjetër, do të flasim për jogën dhe ndikimin që ka në shëndetin psiqik, fizik të njeriut. Ata të cilët praktikojnë yoga, me të drejt prej shumë kohësh edhe vazhdojnë edhe përkrahin në gjdo iniciativë që ka të bëj me promovimin e yogas, sepse ata kanë gjetur kënaqësin. Me gjitha të, për të tjera që ndoshta ende janë skeptik, do të mundohemi që të mësojmë më shumë rreth yogas dhe se cilat janë në përfitimet pozitive që i marë gjithë se cili aplikues i kësaj këti loj meditimi. Flasime Dodona Gashin, mësuese e yogas se cila është në studio. Dodona, përshëndetje, faleminderit që jemi ne. Faleminderit për ftesën. Kjo qetësi është për shkak të yogas apo jo? Pak yoga, pak karakteri. Me gjithatë ndoshta edhe yogës duhet pak më përshtatet me karakter. Duhet jetë pak e lindur ndoshta. Në fakt jo, jo, gjithkohë mund të bëj yoga. Personat ndoshta që janë më gjallë, më ashtu më shumë e gjejnë veten se sa personat që janë më qetë, kështu që nuk e pra kundër ta. Po. Gjithkohë mund të disa minuta qetësi, relax ashtu dhe personat që janë shumë energjik. E nisëm kështu të bisit dhe me që tha do doja dhja pak prej përvojës të ndë, prej sa ku është jemë mësuese jogas? Mësuese jogas jam ka 4 vite, do me thonë prej shtatore të vitit 2018, kështu që gati ka kalu ka gja një ko prej kur kam fillu me qenë mësuese. Jemë mësuese, po prej sa ku është aplikon? Ka 7 vite që aplikoj, që praktikoj joga. Nisi mundam me thonë që ka qenë një periud kër kom qenë shumë aktive fizikisht, që kom bo shumë palisër, kom vrapu, po masanej ndështë asë kom marrë një aftu shumë kom me pushu edhe me ndëgju trupin kër të ndalju, edhe kom vazhdu edhe kom pas disu alëndime, kështu që kom pas prej mjekot, sugjerem, me praktiku yoga, se zakonisht perceptimi është që yoga është shumë e lehtë edhe viçke me bo zgjatje, kështu që nuk ka shumë impact në trupin fizik. Mirë po, kjo nuk është që qëndrojnë shumë, kështu që për mu kështu të ka fillu. Masane, kër e kom pa benefite që mu mi ka jopë edhe e kom pa që thjesht e kom di që e kom aftësin me ju mësu tjere, se prej një personi që nuk e kom pasë shumë për zamër në fillim, se mu ka duke diqka shumë e letë, shumë një ko që s'ka qenë që ka që popularizume, mas një kër i kom pa benefitet, e kom pa që mojmë jo transmitu gjitha tyne që dojnë me mësu, mënyrën matë mirë për me mësu me praktiku yoga. Pra, ty personalisht ta ka rekomandu një doktor, për shkak të disa problemeve shëndetësore, e ka pasi një zgjidhje jogën. Qka konkretisht dhe ti ka ndiku? Do me thonë, zakonisht, kur sidomes persona që merën me sporte shumë aktive, kur ka lëndime, preferuan shumë zgjatjet. Kështu që edhe në rrasin tem, ka preferu që onë me boma shumë zgjatje. Po, ajo që ka, se mas një kohë normal gjitha lëndimet kalojnë edhe mund është me u këthy në qëfar të aktiviteti që jetu e bo. Po ajo që ka mund ka bo për shtypje në atë kohë ka qenë ndikimi që e ka në shëndetin emocionale dhe mendor, ma shumë se sa në ato fizik. Sëpse fakt është që yoga ka shumë zgjatje, shumë e qetë mirë, po yoga nuk është vetëm pjesa fizike, do me thonë nuk është vetëm me ingrej durt në altë, me ull durt poshtë. Yoga ngërtan vete shumë elementet e ushtrimeve të frymarjes, meditimet, do me thonë posturave fizike, është tjerë që një mënyrë e jetesës. Kështu që kër i kom pa krejt këto edhe mënyrën që është ato indirekt, do ashtë apo zdo ashtë e ndikojnë të ti, e kom pa që benefitet jonë shumë atë shumë ta sësa vetëm ato në trupin fizik. E kuptaj. Po, në rastet kur ndoshta je duke praktiku si mësuese jogan, a e mendon që e ke përfundu jogan për adet, apo e ke një seancë vetëm për vete? A e përfiton njësoj jogan deri sa je koncentruar edhe të këtë tjerët, apo duhet jash vetëm vetë? Në fakt, nëse të faktën unë mendoj që momentin që bo është mësuese, pak
e humb një pjesë jogës, se edhe nëse e praktikon me dikon tjetër, prap të në kone, kinë mandje që jetu mësu diçka, jetu analizu diçka, është shumë fështirë me qenë vetëm praktikus. Mm-hmm. Edhe nëse jetu praktiku, prap jetu mësu edhe të mendu qysh, që ato që jetu e praktiku, kimi o transmitu klientave. Mm-hmm. Kështu që... Nuk mundesh më u koncentru 100%. Është shumë fështirë, mm-hmm. është e mundshme, po është shumë fështirë. Kështu që ndrojmë pak perspektiva. Më me thonë mm-hmm. që në ato momente masnej nuk është më për ty, mm-hmm. është për tjertë. Në daj pasha, a e shudzon ti një ko tjetër që ti është vetë dhe ta bësh jogën për vete? Po edhe vetë, po edhe kurdo që kom rastin me praktiku me mësus tjerë, mm-hmm. ajo është edhe ma mirë se me praktiku joga vetë edhe me grupë edhe me një mësus është komplet eksperiencë tjetër. Mm-hmm. Kështë kurdo që kom rastin me qenë prezente në sesionet të mësusve tjerë. Ajo është edhe ma mirë Paka për shumë mu. Si psikolog që ka nevoj më shku të një psikolog tjetër për vete. Po, të flasim pak për filestuarët dhe yoga. Përmendë disa teknika dhe cila duhet, le themi, forcohen për ta bërë dhe për ta ndjerë yoga në ashtu si që duhet. Pra, frymarrja, posturat, meditimi dhe gjithçka tjetër. Sa është e vështirë me arrit këtë tek një filestuar, ndoshta koncentrimin, edhe gjithçka tjetër që tjetë 100% aty? Nuk është shumë e vështirë, do të thonë ankesa e parë që krejt e kanë, ose vështirësia e parë që krejt e kanë, është me koordinu frymarrjen, se na e natë mësu me marë frymë shumë shpejt, mësë me marë frymë me diafragmë, do të thonë e bazojmë frymarrjen në që ka përna ndodhë jashtë, nuk e nisëm frymarrjen prej mranda, momentin që të janis me kontrolu frymarrjen tënde, nuk koncentrosh mo që ka përna ndodhë jashtë atëje, po kur nuk je i vedeshën për këtë pjesë, ajo që ka ndodhi jashtë, ta dikton frymarrjen. Do të thonë frymarrjen e vështirësume, frymarrjen e shpejt, frymarrjen, se zakonisht në yoga ose një frymarrje me diafragmë është kur merr frymë, e frym barkun. Kur e liron frymën, e tërheq barkun mbrenda. Edhe këtu fillon krejt transformimi. Kështu që kjo është vështirësia e parë që gjithë e kanë, koordinimi i frymarrjes, e sidomos koordinimi i frymarrjes me lëvizje. Mirpo kjo mas një apo dy seancave me një herë, movi që vrehët progresi. Kurse koncentrimin varët prej detve, ka det që ndoshta njerës që kanë bot 10 vjetë yoga, asë mujnë u koncentru se vi që kanë pas një det keqe, ose mm-hmm. ka njerës që me një herë ditën e parë, jo në gjendje me qenë 100% prezent, mm-hmm. është komplet. Ndërkohë ne po i shohim edhe disa prej fotove të cilat janë të tuat duke praktikuar yoga në gjatjet, në vendet të ndryshme, që të thotë çdo vend është i përshtatshëm për yoga, apo jo? Nuk është se të kërkohen të jesh vetëm në një studio ose në një vend të caktuar. Pra, edhe sa je në shëtitje, në bregdet, në studio, po ashtu mundet me u praktiku yoga. Po, kurdo që e ki vullnetin, më ndoa pak minuta për vetët, mundet me u praktiku yoga. Mm-hmm. Definitivisht, se nuk është diçka që kërkojnë pajisje të veçanta, nuk është diçka, edhe nëse ndonë 10 apo 15 minuta në ditë me bo yoga, vish mjafton. Nuk mm-hmm. është diçka që kërkojnë ose që ka kriteret caktume që du është me ndjek. Mm-hmm. Për ty personalisht, prej këtyre vendeve që po i shohim, ku t'ja mësë shumë t'i knaci? Zakonisht në studio. Studio? Në studio se me praktiku yoga natyr është shumë mirë, po zakonisht për mua është shumë, mjap ma shumë knaci në studio se është që energji që e kemi kriju, është që e ambient, që gjithkush e gjenë vendin e vetë, ndim vetën mirë edhe mm-hmm. është shumë. Dje kemi pas një sesion në Gërmi që mm-hmm. ka qenë shumë mirë edhe jashtë është eksperiencë krejt tjetër. Mm-hmm. Dhe me qenë se dole të ekstensioni në Gërmi, di që ka qenë një sesion pa pagesa, po jo i jeni afru të gjitha tyre që duan që të pak të një herë të vinë dhe ta provojnë yoga. Si ishte interesimi, sa undove e knaqër? Interesimi ishte shumë i mirë. Qëllimi em ka qenë që në fakt klientave të mi që, jo, që vinë të në kohën me jo afru një dhurat, mm-hmm. që me u mbledh gjithë bashkë me praktiku yoga jashtë, po ka pas edhe të interesum të jashtëm, ka qenë shumë okej. Okay. Tash, yoga është ndryshe, se nuk është që për mu si mësu se është, nuk është qëllimi me mbledh 200 persona. Mm-hmm. Qëllimi është me mbledh 10-20. Aso do që vim, po që jënë plëtsisht
të përkushtum që po dojnë me arqë aty, që po dojnë me qenë që aty edhe që mujna me ndo atë moment bashkë, se energjia që mas në ja për cilëm njën e tjetërit në ndikojnë, kështu që për me pas një eksperiencë sa matë mirë, s'ka nevoj me qenë një grupë shumë i madhë. Mirë po interesimi është rritë shumë kove të fundit. Punon me të dyja qinit? Po. Ka interesim një sajtë dhe të të që? Një saj jo, s'kisha me thonë, me shkuj ka ma pak, mirë po kove të fundit është duke u rritë numre. Edhe i me shkujve të interesuar. Ne, sigurisht, kur flasim për jogën, e paramendojmë atë qetësinë që e marim gjatë seancave dhe gjithë shka tjetër, po cilat janë ndoshta përfitimet që vetë se janë të dëshmuara prej vitesh të jogës? Joga, veç do të shkenca e ka dëshmur shumë përfitime prej praktikës e jogës. Tash janë disa loje të jogës. Joga, hatha joga që është me lëvizje ma bazike dhe ma shumë e fokusume në ushtrime të leta, në ushtrime të frymarjes, mas ne është vinyasa joga që është lëvizje ma të shpejta. Varsisht cilin lojt jogës e praktikojnë, ma shumë, janë disa benefite që i marë ma shumë, po disa prej tyre që mundëm e i përmend, përveç kësaj qetësisë shpirtërore që e përmende, është forca që e fiton tonifikimi trupit, është ullja tensionit të gjakot, është përmirësimi i ritmi të frymarjes, të rritet kapaciteti i mushkrive, momentin që i kushtan ma shumë vëmendje frymarjes, pastaj trupi është ma fleksibel, ullën dhimbjet e shpinës, dhimbjet e kurizit, ullën simptomate o ankthit, apo simptomate pasiguri sociale që mundemi me i pas. Ka shumë e shumë benefite si fizike, ashtu edhe mendore apo emocionale. Tu lëvizje që janë të jogës, mund të hynë në grupin e gjimnastikës, janë edhe në aspektin e mbajtjes së trupit në formë, apo nuk ka lidhje? Ka lidhje se shumica, mund të me thonë, e lëvizjeve që na i bojmë joga, nëse dikush ka praktiku pilates, gjitha i nje. Në me thonë është në gjenje me i bot gjitha. Po mënyra që është një seksion, një sekuencë e jogës dizajnohet, e ka një qëllim tjetër, jo vetëm aspektin fizik. E ka qëllimin me balancu energji në trup, e ka qëllimin ndoshta me hapjes regionin e krahërorit, apo me liru ijet. Në tëtë, një joga përveç pjesës fizike, që zakonisht në disciplina tjera sportive e kemi, që përdi mi forcu durt, mi forcu muskujt e barkut, një joga përderisa e bojmë një lëvizje caktu me fizike, synojmë edhe diçka tjetër, synojmë ma shumë të gzem, ma shumë grounding, synojmë ma shumë energji, kërë hapim pjesën e krahërorit, synojmë lirim të emocioneve, kërë hapim pjesën e ijeve, sepse joga e ka edhe pjesën spirituale, kështu që në joga një besojmë edhe praktikojmë bja të që se cila pjesë se trupit ngërthan diçka emocionale branda vetës. Dhe ti momentin që po punan me qatë pjesë trupit, nuk është që veç po ren ma drejt, po momentin që të ren ma drejt, je me hapën, me pranu, ki ma shumë energji, je thjesht ma mikëpritësën dhe asaj që po të vjenë prej jashtë, ose dikush që ka shumë probleme pjesën e poshtë në të shpinës ose me ijet, në joga besohet që atë ngërthejën shumë emocionet të ndrydhura. Edhe momentin që na fokuson të ajo pjesë e trupet, jemi duke i liru që ato emocione, që ato toksina që na u kam bledhë mrena trupet. Dhe për fundu dona, pasë se o anë të është mundet me e vrejt një praktikuat si joga së të benefitë? Që të mos më udorzu ndështë ta me të parën? Ka persona që e vrejnë me të parën, ka persona që e vrejnë mas një muje. Nuk është diqka... është individuale? është individuale, nuk ka diqka, na i regull. Do të nga falemderit shumë që ishe pjesë emisionit edhe të dëshoj shumë suksese, tashmë edhe me numrin e rritur të interesuarve për joga. Falemderit edhe juve. Faleminderit edhe juve të nderuar shikues që ishit me ne edhe sot në këtë të diel. Vazhdojnë të jeni shoqëri me programet në vijim të Radio Televizionit Publik të Kosovës. Nesër edicioni i ri u pret në orën 7. Deri atëherë, miru pafshim.